është stresi, është jeta këtu, është e tillë, është shumë e përpikt, ka të mirat e veta, kuptohet. Por ndonjëherë i kalon ato limitet, njerëzit e përjetojnë keq dhe në një moment kur nuk shikojnë rrugë zgjidhje tjetër, u duket sikur është zgjidhja e vetme që ti marrin jetën vetes. Pra, domethënë kur kalojnë gjitha është mënyra e tyre menaxhimit, ashtu e menaxhojnë stresin ose marrja e drogave. Nuk e përballojnë dot për shembull një situatë shumë të vështirë psiqike, një stres në punë, një problem familjar, financiar. Dhe mundohen ta menaxhojnë ato. Doktoresh, a në këtë shkallë shkon njeriu, pra a është e mundshme edhe për arsye financiare të pagesave mujore, çekave, reknungave, me pas njëri një ndryshim total për të mbytur veten dhe për t'i dalur trenin përpara? Unë kam pacient që tregojnë gjithmonë që kanë frikë të shkojnë poshtë dhe të hapin postën. Pra, ke pacientë që thonë kanë frikë me hapë postën? Janë në gjendje financiare, mund t'i paguajnë faturat, por nuk e dinë domethënë se çfarë mund të sjellë posta. Dhe kanë frikë të shkojnë poshtë dhe të hapin të marrin postën. E si ka mundësi, doktoresh, gjithë kjo frikë dhe gjithë kjo kërkesë për të ardhur përjetuar në këtë shtet? Tani, nuk është që janë gjithë të smurë, ne po flasim për ato që janë më problematike. Por ato s'kanë qenë smurë, ndoshta, për para të postës? Ne tani po flasim për shqiptarët apo për zvicranët? Momentalisht po flasim për gjithë. Unë mendoj që... Ata kanë lindur smurë apo janë smurë gjatë rrugës? Tani, përmbajtja gjenetike luan një rol të madh, po zakonisht sëmundjet psikiatrike shfaqen nga mosha e pubertetit dhe në rinin, ndonjëherë dhe në pleqërin me dalje në pension, por jo që nga vitet e parat, e janë shumë të ralla ato që dalin që nga lindja. Po.